Në spitalin rajonal të Lezhës është vënë re kohë të fundit një rritje e ndjeshme e numrit të vizitave mjekësore, kryesisht si pasojë e uljes së temperaturave dhe përhapjes së virozave sezonale. Burime nga stafi mjekësor bën me dije se institucioni po përballet me një fluks të shtuar pacientësh nga të gjitha grup moshat, nga foshnja deri te të rriturit. Pacientët paraqiten kryesisht me probleme respiratore, temperaturë të lartë, koll dhe infeksione të tjera virale, duke rënduar ndjeshëm shërbimin e urgjencës. Sipas të dhënave zyrtare, vetëm gjatë muajit janar janë regjistruar rreth 1000 paraqitje në urgjencën e spitalit, një tregues i qartë i shtimit të rasteve gjatë kësaj periudhe. Pediatri Bardhog Gjoka thekson se virozat sezonale janë shtuar ndjeshëm dhe apelon për më shumë kujdes veçanërisht ndaj fëmijëve. Më të shtuara janë gripi sezonal që bie edhe janari, që është piku këtë grip që predominohet nga Haemophilus influenzae grupi H, që është më shumë i shprehur. Kemi dhe formën e virusit respirator sincicial, që të dyja predominojnë më tepër. Që janë karizohet e para është Haemophilus influenzae grupi A me shenjat të rrugëve të sipër respiratore, me temperaturë të lartë, me koll, me sekrecione rinale, dhe virusi respirator sincicial karizohet me infeksionin e poshtë rrugëve respiratore, që janë forma më të rënda, sidomos ke bebet e vogla, që kanë me vështirësi në frymëmarrje, me temperaturë të lartë, nuk merr gjirin, me dispne, me cianoz, me ulje të saturimit të oksigjenit, që jemi të rrodhë të shtrim spital. Në qarkullim janë përveç tyre dy viruseve kryesorë, është edhe virusi SARS-CoV-2 i Covidit, që është një virus i lehtë tash, është adenoviruset dhe rinoviruset, që grup mosha më prekur është mosha 5 vjeç e poshtë, por dhe nxënësit moshës shkollore. Sipas mjekëve, është e rëndësishme që prindërit të jenë të vëmendshëm ndaj shenjave të hershme të sëmundjeve virale dhe të kërkojnë ndihmë mjekësore në kohë për të shmangur komplikacionet.